Nga varka ky person po i lëshën rrjetat përmes liçenit të Vërmicës. Kështu ai është duke kryer edhe vepër penale me që ky lloj peshkimi dënohet me ligj. Por i njëjti që shihet në videon të cilën e posedon ATV, të nesër më është ndaluar nga kontrollorët e shoqatës dhe ju janë konfiskuar rrjetat. Megjithatë, peshkimi ilegal vazhdon të mbetet sfidë e madhe për rrejtarët e shoqatës së peshkatarëve Drimi i Bardhë. Në këtë vit kemi konfisku rreth 7000, mbi 7000 rrjeta rrethoje, domethënë saka rrjeta detare që janë rrepsisht në ujrat e Kosovës të ndaluara. Kemi konfiskuar gjitha rrjeta hulse, krau, dikun 9-12 mund të jenë gjithse. Peshkimi në këtë mënyrë po e çon drejt zhdukjes disa specie. Pe rrjetave në territorin e Prizrenit është dëmtu. Është dëmtu, si për shembull sa i përket lloj peshkut luciper apo smush, siç e thirrim ne, mrena, po ashtu vetëm janë në zhdukje e sipër. Kryetari i shoqatës Bashkim Krasniqi e kritikon Ministrinë e Bujqësisë për neglizhencë kashi kësaj çështje. Por ata nuk kanë inspektor, na kemi thirrë disa herë në teren që na bashkangjiten për ta luftuar krimin së bashku me inspektoratin. Dënimet janë të vogla. Ata nuk kanë inspektor të mjaftueshëm, kanë nga një inspektor apo dy ministrit. Ndryshe nga zyrtarët e ministrisë, Krasniqi thosë se kanë bashkëpunim të mirë me policinë, por këta të fundit, në një përgjigje për ATV-n, kanë thënë se në periudhën janar-qershor i kanë evidentuar vetëm 4 raste të peshkimit të kundërligjshëm.